Reduqen familjet e fshatit Obilik në komunën Ana e Malit në qarkun e Shkodrës. Janë përballur këtë tentë me ndërprerje kolektive të energjisë elektrike nga kompania CEZ. Të revoltuar pasi nuk u mjaftojnë të ardhurat as për të ushqyer familjen, banorët thonë se nuk do të rreshtin së kërkuari të drejtën e tyre. Me çfarë i paguam zonë? Me çfarë i paguam? Na trajtojnë me nime ekonomike tash 23 vjet. Me 30.000 lekë nime ekonomike trajtojnë na. Jetojmë në pallat, as nuk kena gjon botë vetëm qiellin. 6 pjesëtor familjes. Marr 55.000 lekë nime ekonomike vjetra. A mune me i pagua, kes lekso thot kime 55.000 lek? Jam invalid, jam vedigotriti, nuk kam me qa pagua. Ashtë e drejt me pagu, po nuk kam absolutisht me qa me i pagu. Jena ton një loj. Për me besu se qa thot popli, mund shkoni të komune anë smalit, edhe mund të shini sa marrë njime ekonomike, edhe mu futën dyqane me pa listat, atër me gjithë, ta se ku i marrin paret, për me pagu e dritat, ku shka me i pagu, unë veti shtatë ti jam. Me të në toksa të urdhënoj dhe fletoren, 12 milion e gjysë të vjetra kam fletore. I kam ton po pun, po si shen, as kena tok, as kena bakti, as kena oborre, as kena shpia, vetëm i të gardhiqe dhe për këtaj në të zonë me njën i titrin. Aksionet e kompanisë CEZ me dënime kolektive të qytetarve, pa marë parasysh familje që paguajnë, ka kryua shpesher jo pak probleme në qarkun e Shkodrës. Si që duket, kjo telenovel do të vazhdoj përsa ko shteti, nuk është në gjendje të veproj si pas standardeve, duke ndëshkuar vetëm debitorët dhe jo duke ja faturuar defektet e veta qytetarve të rregullt.